Prandaj them, kur thot nuk kam shkop magjik, po bie më shumë shisën kohën e Saliut, apo pandemia, pandemin po e bëjmë mirë se rajoni, janë totalisht gënjeshtra, janë mjerim, dhe këti njeriu duhet ja përmbyllim gjithë shka. Tani ka kaluar në kufit e hyjnores, thot do bi investimet huaj, ndërko që në 8 vite nuk ka ardhur asnjë investimi huaj në Shqipëri. Se që thot do bi ca nga Dubai, do bi këte ndej. Po u mendoj që shqiptarët e kanë vendosur këtë gjithë.